Një nga gjërat që neve ankohemi shpesh në jetën tonë është mungesa e vullnetit për të bërë gjërat që duam të bëjmë. Ndërmarrim plane, i shënojmë planet, e motivojmë veten dhe pastaj përsëri dështojmë. Sot unë do të tregoj juve një metodë se si të forcojmë vullnetin tonë për të arritur në objektivat që duam. Neve her pas here e fajsojmë veten sepse nisim që të bëjmë punët dhe pastaj harrohemi në gjërat e tjera. E nisim dhe braktisim shumë shpejt ose nuk e përfundojmë dot punën që kemi nisur. Kenny McGonigal në Universitetin e Stanfordit e përngjason vullnetin e njerëzit tek libri i saj Forca e Vullnetit me një bateri. Dhe çdo njeri e ka vullnetin e plot thot, në fillim të ditës, si një bateri e cila është plot dhe me kalimin e kohës deri në darkë ajo bateri boshatiset totalisht. Në momentin që neve fillojmë dhe shpërqendrohemi që në mëngjes dhe merrim me gjërat që nuk janë në interesin ton, atëherë bateria mundet që të harxohet më shpejt. Për shembull, më thoni, sa nga juve nuk hapni Facebook-un apo Twitter-in apo mesazhet që ju kanë ardhur edhe e filloni ditën pikrisht me këto dhe jo me prioritetet tuaja, jo me gjërat më të rëndësishme të ditës. Dhe pikrisht, McGonigal na tregon që neve duhet vendosim si prioritet gjërat më të rëndësishme të ditës, prioritetet të parat. Në më pas, neve mundet që t'i japim luksin vetes që të merrem edhe me gjërat e tjera, të merrem me ato që janë dytësore, ose edhe me argëtimet. Për shembull, pasi të kemi bërë një punë të mirë 2-3 orë, neve mund t'i japim luksin vetes që të shikojmë YouTube-in, që të shikojmë Facebook-un, që të shikojmë mesazhet, emailet apo edhe të pushojmë pak. Një tjetër aspekt që na tregon për forcimin e vullnetit është gjumi i plot. Njeriu ka nevojë për 7 orë gjumë në ditë, minimumi. Në momentin që nuk e ke përmbushur këtë orar, atëherë edhe dita jote do të jetë e vështirë dhe ti do të jesh si i përgjumur, madje shkencëtarët e përngjasojnë gjënin e të përgjumurit me gjënin e njeriu të dehur. Pra ai nuk mundet që të ketë ekuilibrin edhe që të jetë eficient në punën e vet. Prandaj për të qenë eficient duhet që gjumin ta plotësojmë. Madje kompanitë më dha si Google-i, si Facebook-u dhe kompani prestigjioze në botë kanë në vendet e tyre dhoma gjumi ku i mundsojnë njerëzve që të pushojnë rreth 20 minuta në ditë. Pra të bëjnë një tremitje e cila këshillohet fort nga shkencëtarët. Një tjetër aspekt për të forcuar vullnetin është t'i bësh ushtrime mendjes. Ashtu sikur se neve shkojmë në palestrë për të forcuar trupin ton, për të forcuar muskujt tan, po ashtu edhe truri mundet që të forcohet me ushtrimet e veta. Si mund të bëhet ushtrimi i trurit? Është meditimi. Jo meditimi që neve njohim, por të qëndruarit disa minuta, 5 minuta, 10 minuta, të mundohemi që mos mendojmë asgjë, por të qëndrojmë në një vend të qetë. A na vijnë mendime? Natyrisht mund na vijnë mendime sepse gjendja natyrshme e trurit është që ai të mendojë. Mirë po ti duke e penguar këtë, e stërvit trurin tënë për të menduar në mënyrë më eficiente. Ose një tjetër ushtrim është të kontrollojmë frymarrjen tonë. Për shembull, të marrësh frymë për rreth 5 minuta, 4 sekonda të marrësh frymë dhe 8 sekonda të japësh frymë. Pra ta bësh këtë për 5 minuta. Ndoshta në fund mund të merre pak më thotë në fillim sa të mësohesh, por ama kjo do të ketë një efekt shumë të madh në fokusin tënd të punëve. Pra që të kesh një fokus akoma më të mirë. Dhe hapi fundi që na sugjeron është që të largohemi nga njerëzit negativ. Njerëzit negativ të cilët vetëm shajnë, vetëm ofendojnë, vetëm ankohen për kushtet, për rrethanat, për shtetin, për njerëzit, për çdo gjë dhe e harxhojnë shumë shpejt energjinë e tyre. Në momentin që neve dëgjojmë këta njerëz, atëherë futemi në një mod të tillë. Edhe neve qëndrojmë sipas asaj, por në vend të asaj, neve të shprehim dhe të ndërmarrim gjëra pozitive dhe të qëndrojmë me njerëzit që na shkaktojnë buzëqeshje, që na shkaktojnë ndjesi të mira, që na shkaktojnë ngrohtësi, që na sjellin miqësi, që na sjellin përkrahje dhe duke u larguar nga këto, atëherë neve do ta forcojmë dhe do ta mbajmë akoma më të ndezur dhe më të gjallë baterinë tonë të vullnetit. Unë besoj që nëse do të ndjekim këtë hapa në mënyrë sistematike për një farë kohë, besoj që do të bëhet një pjesë e natyrshme e jona dhe do të shikojmë rezultatet e tyre pa u sforcuar dhe pa i menduar që po i hedhim këto hapa. Cilat ishin këto hapa? E para ishte që të vendosim prioritetet të para dhe të vendosim të bëjmë gjërat sipas prioritetit. E dyta një gjumë i mirë, e treta meditimi dhe e katërta është që të largohemi nga personat negativ dhe nga rrethanat negative dhe të mendoj pozitivisht.